Aktivitetet në kuadër të 200 vjetorit të lindjes së poetit të madh Arbëresh Hieronim Derada janë përmbytur gjatë CHN-s në një simpozium shkencor të organizuar në ambientet e Muzeut Historik Kombëtar. Në simpozimin me temë Hieronim Derada, simboli i qytetërimit evropian, të pranishmit vlerësuan figurën e tij duke vënë theksin tek vepra, e cila është frymëzim për të gjithë poetët e tjerë, dhe se nëpërmjet saj Hieronim Derada solli në letërsinë shqipe frymën evropiane. Hieronim Derada është një nga figurat e rilindjes sonë kombëtare, i cili ashtu siç shkrojti dhe këngët e Milosaos, pra një roman në vargje që quhet dyfish lirik, është le të themi një figurë dyfishe e rëndësishme për zgjimin tonë kombëtar. Një figurë historike e cila ka luajtur një rol të rëndësishëm në atë që quhet le të themi një para rilindje shqiptare. Derada është njohës i zhvillimeve kulturore letrare në Itali dhe në Evropë dhe sigurisht dhe i teknikave poetike të romantizmit, drejtim letrar i cili kishte lëzuar në fillim të shekullit 19 në gjithë Evropën perëndimore. Ai ishte pjesë e zhvillimeve kulturore evropiane dhe ai reflektonte në krimtarinë e tij këtë zhvillime dominante. Përgjithë këtyre muajve janë organizuar një sër aktivitetesh në kuadër të 200 vjetorit të lindjes së poetit, ku duhet përmendur çmimi i Hieronim Derada i dhënë në panairin e librit shkrimtarit Ismail Kadare dhe botimi i veprës së tij të plotë në 6 vëllime.